Do të flasim tani në studio me një vajzë që përpos moshës së re ka shumë vite që këndon. Ka plot 16 vite që këndon kështu seriozisht flasim. 2004 ne kemi parë të debutoi në një skenë të madhe edhe serioze në muzikën e lehtë shqiptare, edhe vjone sot kësaj dite për të sjell muzikë të mirë, projekte të reja edhe sigurisht këngë të veçanta. Për të kujtuar, me që se nejmit statistikave, Gerta Mahmutaj ka qenë eftuar herë në kaluar, plot një vit më parë, që e thot në sezonin e kaluar, në korrik të vitit të shkuar, në korrik 2019, pas prezentimit që bëri bashk me DJ-in dhe producentin John Van Wright, të bashkëpunimit të tyre me këngën nën titullin Kush je ti, sot rikthehet për të na prezantuar një këngë e cila ka shumë pak ditë që ka dalë, nuk ka bërë javën ende. Kënga është Hana. Edhe është një këngë krejtësisht e veçantë me një stil të veçantë që i këndon fatit të dashurisë së Hanës. Gerta Mahmutaj, mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirë se të gjej. Kënaqësi të të kem në studio. Kënaqësi edhe për mua shumë. Edhe nisim javën bashkë. E nisim javën me muzikë të mirë. Edhe dikush mund të mendoj teksa më dëgjoj që bëra prezantimin që muaj korrik ka ndonjë domethënie të veçantë, është muaj me fat, ju shkon mbar nëse nxjerrni këngë zakonisht në korrik apo ekziston një skenar tjetër për këtë? Muaj korrik është muaj ditëlindjes time. Okej, një arsye. Nuk është se ka lidhje, thjesht na ka qelluar që projektet e reja të qellojnë gjithmonë në muajin korrik. Edhe na ka rezultuar, duhet ta kemi parasysh që edhe vitin tjetër të ndjekim të njëjtën. Po kjo nuk do të thotë që duhet të nxjerrni këngët vetëm në korrik edhe kaq pak, sepse njerëzit duan publikime të reja, njerëzit duan këngë të reja, mbi gjithë ata që janë mësuar me zërin tënd edhe të ndjekin që këtu e 16 vite më parë që medaljet e tua të para. Tani kur e ke ditëlindjen? 19 korrik. 19 korrik. Ti jemi një sy kalendarit, çfarë dite i bie 19 korriku i bie e diel. Do të festosh me familjen, me kënd? Me familjen time. Okej, dhe sa vish bën? 28. Shumë e re. Do ndalemi tani tek Hana. Për ata që nuk e kanë dëgjuar ende, ne do e transmetojmë paksa tani për t'i kuriozuar ata që nuk e kanë dëgjuar, por për t'i dhënë kënaqësi sigurisht atyre që e kanë klikuar në YouTube sepse ndodhen në kanalin tënd zyrtar në YouTube. Kjo është Hana. Hana ka rënë dashurie, edhe ti këndon fatit të dashurisë së Hanës. Na tregu pak si lindi ideja për të bërë një këngë të tillë. Gjithë ideja e tekstit ka qenë totalisht ideja e Rozanës, e cila ka shkruar tekstin e këngës Hana. Edhe që në momentin e parë që unë pash, më tërhoqi fakti që nuk do të isha unë Hana, por do të vija në rolin e narratorit dhe do të rrëfeja historinë e Hanës. Hana, e cila mund t'je mund, mund t'jetë çdo vajzë që në një moment të saktuar të jetës e ndjenë që ka rënë dashuri. Kështu që kjo ka qenë totalisht ideja e Rozanës. Okay. Ti lan duart me këtë, që e thot se kujt, se çfarë ka pasur mendi Rozana Radi teksa ka bërë këtë krijimin, që në fakt Rozana Radi shquhet për tekste që i bën shumë të këndshme, sidomos tekste që kanë të bëjnë me dashurinë. Dallohet një lloj melankolie në këtë këngë. Mm-hmm. Edhe ti ndoshta nuk pret fundin kur e dëgjon për herë të parë, nuk pret fundin e këngës për të kuptuar që diçka ndodh me Hanën. Ndodha ajo që edhe vet Hana nuk është në dieni që po ndihet kaq e dashuruar dhe në një moment të caktuar e ndjen që ka rënë dashuri. Mm-hmm, por në pjesën e dytë të tekstit Hana fillon të mësoj që dashuria në momentin që nuk është reciproke, duhet nga një herë duhet kuptojmë që nuk mund të duam njerëz që nuk na e kthejnë dot mbrapsht dashurinë. Kjo është domethënë ideja e fabula e gjithë historisë që paraqitet aty. Kush e dallon edhe kush të ka ndjekur herët e di shumë mirë dhe e kupton që nga xhirimet që keni zgjedhur këtë vajzën bukuroshe Hanën në këtë klip, po Hana nuk interpreton vetëm, nuk luan vetëm aty në klip. Hana, jo. Hana luan bashkë me vllajin tim me Klejtin. Dhe e bukra është që Irisi dhe Klejti në jetën reale janë të dashuruar. Janë çift. Dhe kjo ishte ka qenë dëshira ime që ata të jenë pjesë e klipit dhe me shumë qef ata e pranuan. Dëshirë dhe pranuan, nuk pati asnjë kundërshtim. Jo. Për të interpretuar dhe për të sjell Hanën historinë e saj në këtë këngë, që është shumë e ëmbël. Një nga përgjithsisht jemi mësuar që në ver nga këngëtar dhe kur dëgjojmë publikime të reja përgjithsisht ritmike me këto nuanca tropikale o egzotike, regaton mundësisht që e shoqërojnë verën, por ja që vera nuk ka nevojë vetëm për këtë këngë.
Unë të them të drejtën, kjo është shumë e drejtë, kjo që sa po the, sepse jemi mësuar që në periudhën e verës të dëgjojmë këngë ritmike dhe me të drejtë vera ka nevojë për ritëm mm-hmm. dhe të kërcejmë dhe ta shijojmë pafund, por kjo ishte një këngë të cilën unë kisha shumë dëshirë ta bëja, mm-hmm. po për shkak të asaj që ne kaluam, gjërat pandemisë dhe karantinës, gjërat ngelen pezull. Kështu që unë doja me patjetër që ta realizoja këtë projekt edhe ta nxirja. Nuk ka rëndësi a është korrik mm-hmm. apo është qershor, sepse unë mendoj që ne mund të sjellim gjëra të bukura dhe gjëra të ndryshme në çfarëdo lloj stine absolutisht. Që thot nuk është detyrimisht një këngë që është romantike, me nota kështu melankolike që ka të bëjë me vjeshtën ose me dimrin. Mendoj se muzika ka sezon apo stin. Mm-hmm. Nuk e mendoj këtë, kështu që. Ne tregojnë më së miri këngët e mira, që thot në çfarë lloj momenti dalin, nëse pëlqen, nëse rrëmbejnë zemrën atyre që dëgjojnë, sidomos të romantikëve në këtë pjesë. Po ti ke bërë një gjë të zgjuar tani, se edhe sigurisht jo vetëm për ty, por edhe për vllajën tënd ka fansa pafund që ke arritur ti mbledhësh një dorë të mirë. Po ta përqendruar, po ju thënë që hey ka dalë në rrjet një këngë re dhe ka dalë në treg një këngë re. Se di, Klejti, unë gjithmonë, do me thënë, dëshira ime gjithmonë është që Klejtin ta kem si bashkëpunëtor në muzikë për si partner për të kënduar. Dhe e keni bërë shpesh. Dhe e kemi bërë shpesh. Por në këtë rast, duke parë tekstin e Hanës, duke menduar kush mund t'i shkoj një dashurie kaq të brisht që unë e shikoj tek Irisi dhe tek Klejti, mm-hmm. mendova që ata të dy mund ta interpretojnë në mënyrën sado që Klejti nuk ka interpretuar ndonjëherë në rolin e aktorit, mm-hmm. po mendoj se ja ka arritur që të futet pak në rol. Tani ti e the periudhën e karantinës që sigurisht e ke kaluar si një pjesë e madhe, jo vetëm e shqiptarëve, po në gjithë botën po. Dhe përgjithsisht zhytur në atë situatën e kontekstin e ndoshta edhe të kompozimit të këngëve të reja, të menduarit se çfarë mund të jetë kënga e radhës, edhe sa projekte mund të kenë qëndruar në këto muaj karantine që kaluam në sirtarin e këngëve të tua, duke mos ditur se sa ka pasur edhe më parë. E vërtet, ne jemi gjithmonë duke punuar në studio dhe gjithmonë ka projekte edhe demo, si mm-hmm. që quajmë ne, të papërfunduara, të cilat marrin kohën e vetë për t'i punuar. Mund të them që përveç Hanës, janë edhe dy projekte të tjera, të cilat edhe ato kanë qenë pezull për shkak të karantinës, po që unë po bëj të pamundurën mm-hmm. që këto projekte të dalin brenda gushtit, le të themi, brenda verës dhe të treja të jenë mm-hmm. present. Sigurisht të jenë në treg për t'i dëgjuar njerëzit, po edhe pse fansat e tu në këtë periudhë, sidomos në korrik, kanë një detyrë shumë të rëndësishme të dëgjojnë pafund këngën Hana, edhe ndoshta të bëjnë një lloj paralizmi edhe me historitë e tyre. Se kush nga ne nuk është dashuruar të paktën njëherë në jetë. E vërtet. Ah, më gjerta. Tani dhe sidomos aktor këngëtarët ndryshe nga aktorët që e kanë gjetur një mënyrë se si ti rikthehen punës, kush më shumë e kush më pak e kanë ndier në këtë periudhë karantine dhe mungesën e muzikës live dhe qëndruar në kontakt me një publik që e do muzikën live dhe do ta shijoj ashtu në afërsi. Si ka funksionuar me ty? Pjesërisht do të thoja që ne kemi bërë disa live. Fundjava të paktën e premtja, e shtuna, kemi pasur live përgjithsisht në Tiranë, mm-hmm. edhe jashtë Tiranës, mm-hmm. Por gjithmonë duke respektuar shumë sigurisht distancën sociale fizike dhe gjitha masat e fizike, thash sociale dhe gjitha masat pa diskutim. Por që ne jemi munduar që edhe pse në kohë të vështira dhe mm-hmm. në ditë vështira le të themi, të sjellim atë gjën tonë më të mirë dhe të kënaqemi sepse në radhë të parë ne na kënaq shumë kjo gjë, mua më kënaq shumë të kënduarit live, është kthyer tashmë në një stil jetë për mua mm-hmm. sepse jam mësuar që çdo fundjavë të performoj live. Kështu që mundohemi që
t'i kënaqim njerëzit me këto kushte që kemi. Dhe meqense ka distancim fizik edhe social, ti kishe të drejtë, për ata që janë ndoshta më në cep të ambientit ku po zhvillohet live-i, ti shtyp pak diafragma dhe vërtet pak më shumë që të dëgjoj ai që është në cep. Edhe kjo ndodh. Tani nuk e di a kemi se jemi në fund të transmetimit shumë shkurt. Nuk e di kemi lajme të reja sa i takon jetës tënde private që sigurisht nuk e kemi private. Nuk e kemi private. Gjelet po i njëjtë. Okej. Planet, anuluan. Nuk do doja të flisja Isli për një arsye, jeta shumë e papritur, kështu që ne i kemi ca plane, po me shpres që do t'i realizojmë. Unë shpresoj shumë që unazat të vjet në gisht në momentin e dur, kur ju të keni kushtet tuaja, sigurisht edhe t'jeni gati. Por të klikuar Hana nga Gerta Mahmutaj, kënga e saj më e re cila promovua sot në program. Gerta, shumë suksese. Shumë faleminderit Isli. Edhe do të shihemi sigurisht në publikun e tyre. Në emisionin tuaj. Kënaqësi është jona. Me Gertën e mbyllim programin për ditën e sotme miq, për t'u lënë takim nesër. Mos harroni 17 është wake up-i që ju bën shoqërinë në zgjimin tuaj të përditshëm. S'ngjeret gjë tjetër për t'ju thënë, vese ju duam shumë.